Ama çak edici şef. Çak yendo i problem di se ta tregoj un qevin tani. Çak po nga të moshok të miti? Atër bol gati se do t'i shkull dhëmët. Se mas ke dhëmëti, do t'go tas me stilin e këmës e qmëndur. Jebi, jam gati, ti s'më ke parë ndo njerë mu ke parë ndoje stilin e pandës, po stilin e mentisit, po stilin e majmunit. Po stilin e gjarprit magjistar. Ta këndes që ka për jo. Në regull. Në regull. Përse nuk e provon për sëri, por pak më fort. Si do duke... Kjo do t'jetë me thjesht nga sa mendoja. Po më vjen më ndja për dal. Pandemia. Sa më dhëm trupi. Si dola, mjeshtër? Për gëzime, sepse kryove nivelin zero,